Pentagoni i shpalli pezullimin e një stërvitje ushtarake që është duke okryrë me ushtrin tajlandeze dhe vizitat e pareshikuarat të funksionalve ushtarak të shëbas për shkak të grushtit të shtetit në Tajland. Nëse kemi pasu një bashkëpunim të gjatë dhe frydhënës me Tajlandën, parime tona demokratike dhe ligja amerikana imponon, tiri konsiderojmë asistencen dhe mardhenit ushtarake me Bangkokun, shpegoj zë dhënë si Pentagonit, kundër admiralit John Kirby në një komunikat. Manovrat e pezulluara ishi një ushtrim detar dy me emën e koduar karat, që përfshin tre ani amerikane, disa qindra ushtar të marines tajlandeze dhe marines të amerikanë. Këto manovra kishin filluar të hënë në, në Tajlandë dhe duhet të përfundorin në 26 maj. Vizita e parashikuar në qershor në Tajlandë e komandantit të flotës amerikanit të pajësorit, admiralit Harry Harris, u anulua si dhe ajo e shefit e të forcave të armatosurë tajlandeze e parashikuar në Hawaii, shtoj Pentagoni. Ushtria tajlandeze mori pushtetin të ejnëte në përmjet një grushti shtetit.